Ka nisur procesi vaksinimi të bluzave të bardha kundër gripit sezonal. Ministria Shëndetësisë Ogerta Manastirliu deklaroi se 368.000 doza kanë arritur në Shqipëri për të gjitha grupet e riskuara. Janë 368.000 vaksina, të cilat përgjatë periudhës 30 shtator dhe 15 nëntor do të vinë pra për tu për të vijuar pra shpërndarje në qendrat shëndetësore dhe për të bërë të mundur pikërisht vaksinimin e grupeve të riskuar. Jo më kot kemi përcaktuar fillimin e vaksinimit me grupin më të riskuar dhe më të ekspozuar ndaj viruseve që janë personeli shëndetësor. Përgjegjësia e inteligjencës epidemike në IShP Eugena Tomini tha se kategoritë të sëmurëve kronik, mosha e tretë si dhe fëmijët 2 deri në 5 vjeç do ta përfitojnë vaksinën falas. Aktualisht ardhja e vaksinës së gripit ka ardhur për grupet e riskut, ka ardhur më herët se sa çdo herë tjetër. Vaksina kundër gripit sezonal nuk bëhet me detyrim. Ajo është shpërndarë në spitalet universitare, maternitetet, si edhe në spitalet rajonale në rang vendi, në mënyrë që personeli shëndetësor të mund të aplikojë sa më parë.